shoku im i par. Kur u zgjuva dielli ishte ngritur lart në horizont. Zogjt cicëronin nga të gjitha anët. Dikujt larg dëgjohej kambana një kishe. U bëm gati shpejt për udhë dhe u nisëm andej nga vinte zëri Ati i kambanës. Atje ndodhej fshati. Patjetër do të kishte dyqan për të bler bukë. Vendosa të shpenzoj paratë fundit që më kishin mbetur. E nesër më nuk dihej ç'mund të sillte. Nuk ishte nevoja të pyesja ku ndodhi dyqani i bukës. Nuhatja ime ishte bërë më emprit se e qenve. Aromën e bukës e ndjeva që larg. Mëngjesin e hangrëm nga dalë se cilit i takoj nga një co buke fare e vogël. Ta shmëna duhet me ndonim për të siguruar ndo një frangë. I rash fshatit kryqet e rthorë për të gjetur ndo një vend të përshtatëshëm për shfaqe. Isha i kredhur i tëri në këtë mendim kur papritur dë gjuva nga pas sa të Ktheva kokën dhe pash Zerbinon. Një plak po e godiste me gur. Duke përfituar nga rasti që nuk e kisha mendjen, ishte futur në shtëpinë e plakës dhe kishte rrëmbyer një cop mishi. Kapeni hajdutin, thërriste plaka. Kapeni, kapeni të gjithë. Duke ndjer veten fajtor për veprimin e Zerbinos, ja dha zhvrapit me sa fuqi kisha. Ç'të bëja sikur plakat më kërkonte parat për mishin e rrëmbyer kapi dhe dolë nuk mundan, ndërsa shpirt miri që rinte në supin tim, u kap fort pas qafës për të mos rënë. Vrapova diri sa fuqit më shteruan fare. Pëm të pak nja 2 kilometra, ktheva kokën pas, nuk ishte frym një riu. Kapi dhe dolqe më ndoqën pas, ndërsa Azerbino, si që duket, mbeti prapa për të ngrënë sopën e mishit që kishte rëmbyrë. I thira, por aji duke e kuptuar fajin u largua. Duhet ta dënoja rënë Zerbinon, ndryshe qenë të tjerë mund të ndëqinin veprimin e ti. Po si ta detyroja të kthehej? Ju drejtova për ndim kapit i cili i bindur ulshua shi gjetë të ploconte urdhrin tim. Me gjitha të kaloj mëse një orë dhe kapit dhe Zerbinon nuk po dukeshin. Filova të shetsohesha. Më në fund u duk kapi, i vetëm e cëtë nga dalë kokullur. Ku është Zerbinon? hapi me pamje fajtori ushtri shtri pran këmve mia dhe ato qast vurare se njërin vesh e kishtet gjakosur. Me një fjalë Zerbino nuk i shte bindur. Më mbete i vetëm të aprisja kur të vinte të vetë. U rëstrungu të një peme dhe lida shpirt mirë nga frika se mos rente pas zërbinos. Kapi dhe dolqe ushtrin shtrin pran meje. Koha kalonde. Zerbino as që dukej dhe mua pa kuptuar më kaploj gjumi kur u zgjova dielli që ndronte lart mbi kokën time. Por edhe pa parë diellin e kuptova se kishte kaluar shumë kohë nga momenti që kisha ngrënë copën e bukës. Edhe qent dhe majmuni kishin shumë uri. Gjendja ishte ku s'mbante më. Mundet kapi i dolçë dhe shpirtmirit të harrojnë urin. Po të luaj ndo një melodi të gëzuar, kështu koha mund të kaloj edhe më shpet. Mora harpën dhe me shpin nga kanali aty pran, nisët luaja një valsë në filim artistët e mi ase paton fare mendjen të valsi, por dal nga dal u gjelluruan dhe haruan urin. Unë luaja, ndërsa qendë kërcenin. Bravo! U dëgjua papritur pas shpinu si me një zëfmije. Ktheva kokën në qas dhe pash një bark që e tërhiqnin me litar dy kuaj për gjatë brekut matan. Bark të tilë nuk isha parë ndo njëherë, ishte shumë më e shkurë tërsa ato që lundrojnë zakunisht në përkanale, në kuvertën e saj gjende një verandë mbuluar me dek të dendur apemësh. Atje qëndronte një zonjë e re me fytyrë të bukur, por të trishtuar. Pranë saj një djalë në moshën time. Sigurisht ai do të kishte thirrur bravo. Pasi erdhan vetë nga habia dhe kuptova se nuk më kërcënonte ndonjë rrezik, ngrita kapelen për t'i falendëruar për duartrukitjet. Për qefin tënd po i bie harpës, Artistët e mi ka nevoj të stërvite në gjdo dit, po dhe vetë kisha qef të arkto e shapak. Djali i bëri shenjë dhe zonja u përkull për anti. Vala mund të luash diçka tjetër? Pyeti zonja. Qfar keni dëshirë, vals apo fokus e nga qendë? Valsi është te për i shkur të arë shtoj djali. Pas valsit ne mund t'ju paracesi me dhe numrat bukur të cilat mund t'i shikosh vetëm në shfaqet e cirkut Parisit kështu thosht e Vitalisi, dhe u um mundova ta imitoja. Mora përsëri sëri harpën dhe nisat luaja një vals. Në qast, kapi për me putra dolqen dhe të dy nisën të rotulohen. Shpirt miri kërcen të vetëm. Më pas bëm disa fokus e dhe haruam fare lodhjen dhe urin, si që duket artistët e mi e kuptuan se për punën e tyre do të shpërbleshin dhe nuk i kursenin fuqitë në njërin prej numrave pa pritur nga gëmushat, doli Zerbino, edhe si kur të mos kishtë ndodhur gjë, zuri vendin e vetë dhe nisi të luaj rolin e ti. Duke luajtur në harp, her pas herë e hidhja sytë nga djali. Më qudis të fakti që nuk luviste fare nga vendi, rinë të shtrirë duke ngritur vetëm duartë për duartë rukitur, duke i sikurisht e lidhur pas drasës në cilën ishte shtrirë. Puiza e lehtë afroi pa kuptuar parkun pran brekut ku qëndronin. Tashmë djalin mund ta shihja më mirë. Djali ishte bjond me fytyrë të zbet, në të cilën shquheshin qartë damarët e kaltër. Pamja të ti esmur, e fytyrës së tij ishte e smur, e butë, e trishtuar. Sa duhet paguajmë për shfaqjen? pyeti zonja. Varet sa ju pëlqeu. Atëherë mami duhet të paguajmë shtrenjt, tha djali pastaj taj shtoj disa fjalë në një gjutë pa njohur për mua. Arturi do që t'i shohë më nga hafër artistët e tu, tha zonja ere. Dhe në këto fjale si për i bëri me shenj një burri që që ndronë të pranë timonit, i cili në qast holi në breg urën lilëse. Me harpën në kra dhe shpirt miri në duar, unë gjita në kuvertën e barkës. U afrova pranë djalit, i cili ndërsa për gdhelë të majmunin e vështrova me vëmendje. Sa e që a i rinë të shtrirë i lidhur pas një dhraset vogël. Ke i prindrë voglush? Më pyti zonja. Po, por në këto moment kam betur filikat vetëm. Por shumë ko? Dy muaj. A i gjori djalë, si do të bësh i vetëm dy muaj të tërë. I tregova për Vitalisin, si i kishin futur në burkë nga që më kishtë mbrojtur mua, dhe se kisha ditë pa fituar as një dyshk. Gjatë kësaj kohë, Arturi luan të me qendë, por i kishte dëgjuar të gjitha. Duhet t'i e shumë i uritur, thirja i. Mami! E o e kuptoj. Në qas t'afroj një tavullin të vogël edhe ma vendohë si për para. U luvu glushi im, më ftoja jo. Nuk prita të më luta për herë të dytë. Lash harpën kuverë dhe ula me njëherë. Qendë më rrethuan ndërsa majmuni mull në prehër dhe nisi në qast të kujdesaj për vete, ndërko që u këdash ka kë një tsobë rrekqenve. Arturi vështron të i habitur, si që tuk e i habitej me oreksin dhe urin me cilën hanim. Ku do të hanit buksot si kur të mos në kishet e kuar ne? pyeti Arturi. Sigurisht nuk do të hanim gjë kundi. Po nesër, po mba se fitonim do një grosh. Arturi ndërpre u pyetjet dhe u këthyen nga ama. Ndërmjë tyre nisi një bise gjatë, për sëri në të njëjë të njëjë që nuk e kuptoja. Më duke i si i kërkonte të ditë shka, për ajo nuk donte. Pa pritur këthe o kokën nga unë. Ke dëshirë të rishme ne? Pyetja a i. Një pyetje të tila së që e prisja. I mbirë dëshiron që të qëndrosh këtu me ne në barkë. Arturi është i smur dhe mjekët i kanë thënë të rishë të rirë në këtë drasë për shumë kohë për të mos u mërzitur i bëra këtë ultim. Qëndro me ne. Majmuni dhe qend le të arrektojnë, ndërsa ti mund t'i biesh harpës. Një djalë në moshën tënde nuk e ka të siguroj bukën e gojës. E kuptova me një herë që farë shpëtimi ishte për mua për propozimi papritur edhe pasi i mora dorën i aputha tërë mirë njohje. Ajo si gjithuke të të dhe më përgdhejli ëmbël. I gjori t'jalë, për shpëriti ajo zonja Miligan në naj Arturit ishte angleze. Në fillim mendova ndova se Arturin e kishte djalë të vetëm, por më pas mora vërsh se ajo kishte patur edhe një djal tjetër më të madh, i cili ishte zhdukur vite më parë në rëthana kretë pa ditura. Në atë ko burri zonjës Miligan ishte në prak të vdekjes, ndërsa ajo vetë shumë e smurë. Për këtë arsye kërkimet për foshnjën e zhdukur, je kishtë ngërkuar vëllajtë burrit, kunatit, James Milliganit, Kjo zgjedhje që kishte bër nuk e kishte goditur sepse James Milligani nuk ishte interesuar që fëmia të gjendej. Sipas ligjeve angleze James Milligani trashëgonte pasurinë dhe titullin, ndërsa i vllai nuk linte trashëgimtar. Megjithatë, James Milligani nuk ia doli ta marrë trashëgiminë shumë pritur, sepse shpejt zonja Milligan lindi djalin e dytë, Arturin. Fëmija ishte te për shëndet lik dha që i dobet, sa mjekët nuk shpresonin që a i tjeton të gjatë. Por James Miligani shpreson të që herët avon, ëndra e ti do të realizohi, vetëm të kishte durim të priste, dhe a i priste. Me gjitha të parashikimet e mjekëve nuk dolen, kujdesi dhe përkushtimi në nështë pëtuan jetën e të birit, Arturit. Kohët e fundit për shkak të tuberkulozit, mjekët e kishin këshilluar zonjën Miligan ta mbante të, të birin në ajër të pastër. Kështu ajo në Bordeaux kishte blir një bark dhe kishte shndruar në një shtëpi lundruese. Arturi aty do kishte që të kishte mundësi të qëndronte vazhdimisht në ajër të pastër dhe vetëm në kohë të keqe do të rinte brendan në kabinë e pajisur për mrekulli ku nuk mungonte asgjë. Të nisur me një spiranca u ngrit dhe barka e drejtuar nga një timonier i Zotit rrëshqiti në ujë. Sa kënaqësi të lundroje me bark në polum. Barka rrëshqiste lehtë. Duke qëndruar në kuvert, vështroja plepat e lartë. Gjethet e tyre fëshforinin nga fladi ma gjepsës i mëngjesit. Vende vende uji nga thelsia, duke i kreti zi. Her her a që dukshëm, sa mund të shihje kura lecë që ndristin dhe barishte gjerë në nuj. Isha kredhur i tëri në mendimet e mia, kur pa pritur do gjova një zë që më thëriste. Ktheva kokën në qast. Ishte Arturi, të cilin e o ma e kishtë në zjerë në kuvert. Naturisht, ajo ishte aty pran ti. Si fjete, më pyetja i. Më mirë në qjel të hapur në bibar? U afrova pran dhe e falenderova tërë mirë njohje. Ku janë qendë, vihoja i. Thira qenë dhe majmunin, zonja Miligane vendosi të birin në njën e tendës dhe veç që ndroj prandi. Të lutem, lërgu qenë dhe majmunin, tha jo, tani Arturit do të, të mësoj. Nga dal, bashk me trupën, shkova në cepin më të largë të barkës. Për sëri nuk e di prallën, e qërtoj e oma, me durim dhe këmgulli që e korigjonte, e nëziste dhe ndimonte të birin. Pse nuk e ke kemësuar? Nuk e mësoj dotë, pse? Nuk e di, dje nuk munda a isha i smur. Koka nuk të thëmë, nuk do të lejoj kur që për shkak të së të mbetesh analfabet alfabet. Më dukë se zonja Miligan ishte te për e rept, me gjithë fliste me zë të qetë. Mami, nuk mundem, për kokën të nuk mundem, të arturi dhe jash krepi të qarit. Lotët e ti nuk ja thënë zemër në zonjës Miligan, me gjithë ishte e tronditur dhe e zemruar me të birin. Kisha ndërmend të të lejoja të luaja e me remion dhe qente ti, vazhdoja jo, por ta niske për të luajtur pa më të reguar prallën pagabime. Si tha këto fjal, i latë birit libri në dorë dhe hyrin kabin. Arturi që mbeti vetëm një qast shtangu pas taj nisit për sëris të mësimin, dë gjoja si për shpëristin mundim shëm buzët e ti, mundohi me gjitha forcat të mësonda me zelë, por kjo gjë nuk vazhdoj gjatë, Sytë e ti nisën të endeshin sa ndej këndej, dhe i risan me të mitë. I a bëra me shendë për që ndrojt e mësimi, busqeshi si për të më falenderuar për këshilën dhe nisit ledzoj. Tu a të mësoj për por nuk mundem, tha. Po afrova pranë, po kjo nuk është e vështirë. e vështirë është të mësoj dotë. Do të të themun? Dhe ndërsa nisa tja tregoj, regoj, a i mundi në liberë më korrigjoj vetëm në katër vende. Kur e mësove, e dëgjova kur ta lexonte nëna me z. Pastaj përfyturova delet qengjat, qend bariun që i ruan ato. Të lumt thirrri Arturi. Tash ti edhe unë shoh ato, do ta mësoj shpejt. Dhe me të vërtetë për 10 minuta e mësoj prallën. Atë çast zonja Miligan doli nga kabina dhe erdhi pranë nesh. Unë mësova prallën, thiri Arturi të rëgzim. Më ndimoj Remiu! Ti e djali mirë, më lavdëroj zonja Miligan. Pas kësa njërje e u bëra shok më mirë thuash mik me Arturin. Zonja Miligan ishte mërzitur shumë që me gjithë përpjekit e saj, i biri nuk përparon të mirë në mësime. Prandaj ndaj dhe gzimi saj ishte i papërshkruar, kura jetë regoj prallën aqë bukur si kur ndo njëherë më parë. Me Arturin sa do e quditshme, nuk u grindëm as një herë. Lundrimi në përlum ishte një mrekuli. Nuk mërziteshim, nuk lodheshim. Gjithkoha ishte mbushur me arktimet bukura dhe interesante. Zonja Miligan në lëzonte të pralla, luanim, mbromi dhe bile në harp dhe këndoja. Unë që nuk isha partje të rgjëve që ka solës e varë vërë të nënës barbaren dhe ultimeve të lollshme e pa fund me vitalisin, për herë të parë po jetoja i qetë. Dy herë kisha ndjerë mallë për ata që më donin. Herën e parë kur isha ndar nga nëna Barbaren, herën e dytë kur më kishin ndar nga Vitalisi. Dhe tani, kur kisha mbetur fillikat i vetëm, takova njerëz që po më gjendeshin. Zemra ime ishte e etur për dashuri dhe për gdhelje. Sa herë duke vështruar Arturin e smur dhe të spet në ftyr, ashtu të lidhur pas drase, Unë një djali shëndosh dhe i fort e kisha zili. Kisha zili jo pasurin që e rëthonte, jo librat e lodrat e ti jo, e kisha zili sepse a i kishte nan e cila e donë të shumë. Mendimi se në këtë bot isha i vetëm, njëri pa njëri, dhe ashtu do të mbetesha për gjithmonë, më të ti qmoja fort mardhënje dhe kujdesin që të regon të zonja miligan për mua. Por shpet do të ndahesha nga kjo jetër e, për të këthyër të ke vjetra. Po afroj dita e dalje së so vitalisit nga burgu. Ky mendim më shkakton të një kosisht gësim dhe shqetsim. Shqetsimi më rritë e më të epër sa largoheshim nga Tuluza. Ishte e mrekulueshme të lundroje me barkën mjelma, të lashe e mërzitje. Por rrugën e gjatë të këthimit duhet a bëja më këmbë. Vendosat të këshilohesha me zonjën Miligan, Arturi e dëgjoj bisedon dhe thiri me zëtë lartë. Mami, nuk dua që remi u të iki. Edhe unë kështu dua, i a këthe u e oma. Ti u bëre shok me të dhe mua më pëlqen, por më parë duhet i themi a do vetë remi u të qëndroj me ne. Para së gjitha është duhet mare dhe mendimi së të rrisët i. Do t'i shkruaj atit vi këtu në setë, sepse ne nuk mund të shkojmë do të në Tuluzë deri atë çast gjithçka kishte ndodhur si me shkop magjik. Për fat të mirë kjo bisedë u zhvillua në mbrëmje pa kohë para se të binin për të fjetur. Ishte nata ime më shqetësuar që kalova te Mjelma. Si të bëja? Më në fund mora vendimin më të thjeshtë, të mos thosha asgjë, të bëhej ç'të bëhej. Tri dit pas letrës zonjës Miligan më bëriti përgjigja nga Vitalisi, që shkruante se do të vinte në set ditën e shtunë me trenin e orës 2. Mora leje nga zonja Miligan dhe së bashku me kapin, dolqen, zërbinon dhe Shpirtmirin mirin, unisa për në stacion të pristin Vitalisin. Qent ishin disi të qetë, ndërsa unë jo. Zura vend të cepi mëj largët i stacionit. Qent e ndjen parame të zotin dhe me vrull usullën drejti kur u afrua pran, Vitali si lëshoi kapin tokë dhe pasi më shtrëngoi me ngritje në krah, më puthi duke pëshpëritur disa herë. Tu ngjatjeta birimi i shtrenjtë. Ishte hera e parë që më puthe. Ai gjithnjë kishte qenë mirë me mua, por kurr nuk më kishte përkthelur. Sa ishte plakur, ishte kërrusur, zbehur në fëtyrë, buzët i kishte krejtë bardha. Hare mi, kam drushuar shumë, si tua, më pyeti. Burgu pas taj mali është me i keqë se smundja, por këte jetutje qdo gjë do të shkoj mirë. Pas taj ndryshoj temë në bisedës. Ga e këtë zonjën që më shkroj letran. I tregova për zonjën Miligan. Rëfimi im zgjati shumë sepse kisha frikë të mbaroja për të mos mbritur të probleme që më shqetson të më tepër. Zonja anë apret? Pyeti kur hymë në hotel. Po, të shpje unë të dhoma asaj. Ska nevoj, më thuajve të numrin e dhomës tim prit këtu. Pse val Vitali si nuk donë të të isha i pranishëm në bisedon me zonjën Miligan? Biseda e tyre zgjati për minutat të tëra. Ende bluaja jo në mendje për gjigjen e kësaj pyetje, kur Vitalisi zbriti shkallët. Shko për shëndetu me ta, unë po të presë këtu. Pas 10 minutash do të nisemi. I thash se kam shumë nevoj për ty. Në gjitu dhe kthehu u shpet. Fjallot e ti si kur më qetsuan. Kur hyra në dhomë gjeta Arturin që qante, ndërsa zonja Miligan duke i përgdhejlur kokën për piqe të qetësonde. Remiti nuk do që të lërgohesht nga ne, apo jo? pyeti Arturi për mes lodve. Ju luta vitali si të qëndroje me ne, por nuk pranoj, ta zonja Miligan. A ju është njëri i keqë, firri Arturi. Jo, nuk është ashtu, vazhdoj zonja Miligan. Mua mu duk njëri ndershëm dhe me dinjitet. Ja se qëfar më tha. Unë e dua remion dhe a i më do. Jeta e ashë për me mua do tjetë shumë më e vlefshme për ta, se sa shkolla dhe edukimi që do t'i jep një ju. Ato vërte do t'i zhvillojnë mendjen, por nuk do t'kalitin karakterin e ti. Dhe kjo gjë është shumë më e mirë se sa të bëhet lodër në duar të një fmijet smur, me gjithë se i dhe dhe i dashur. Edhe unë do t'i jap shkollë. Po, a i nuk është baba i remiut, këm ngulli Arturi. Ti je nga Shavanoni apo jo? pyeti zonja Miligan. Nuk i ktheva përgjigje. U afrova te Arturi e përqafova dhe e putha disa herë. Pastaj pasi u shkëputa nga ai, i mora dorën zonjës Miligan dhe ja putha. Djali Gjor, murmuriti ajo duke më puthur në ball. U drejtova me nxitim nga dera. Artur, do të të dua gjithmonë. Nuk do të harroj kurrë. Edhe ju zonjë shqiptova për mes nga shërimit dhe zëri mu mek. Remi, remi, thiri Arturi dhe në qast e mbytën lotët. Pas disa qastesh, u gjenda pran vitalisit, që më priste posht e shkallët.